përgjithshme, vendosja urdhërimi një mase të dytë për nesh cënimit të drejtave të tij. Shpresojmë që gjykata e apelit ta shfaqizojë këtë vendim. Avokata, e konsideroni të drejtë mënyrën se si po vepron SPAK për sa kohë që ka dy çështje të ndara për inceneratorin dhe ka caktuar dy masa të ndryshme sigurie për ish-ministrin e mjedisit? Bashkojmë mendimit që këto dy masa i përkasin të njëjtit fakt penal, do duhet ishte trajtuar së bashku nga ana e prokurorisë dhe të kishim një vendimarrje për të dy këto raste. Kemi të bëjmë pra me të njëjtin fakt penal, ritheksojmë. A kishte një vendim sot në lidhje me kërkesën tuaj apo? Vendimi i gjykatës është shpallur për shkak kompleksitetit, siç u shpreh do ta shprehi nesër në orën 10. Avokata, ka ndryshuar kushtet sa i përket kushteve ligjore për klientin tuaj që mund ta ndryshojnë në një masë tjetër sigurie? Ne mendojmë se ekzistojnë kushtet janë më të lehtësuara, gjykata mund vlerësojë që prokuroria ka mbledhur gjitha provat, i ka këto prova. Mbetet në mendimin tonë dhe kërkesat që kemi paraqitur për të bërë një ekspertim i detajuar i pretendimeve që ngre prokuroria, pasi deri më sot nuk kemi një ekspertim të tillë për sa i përket korrupsionit që është pretendohet jetë kryer, por është një shumë e marrë a priori dhe nga ana tjetër rreziku i ikjes është inekzistent, po ashtu rreziki kryerjes të njëjtës vepër nga ana e personit në netim të mbrojtur për nesh Lefter Koka nuk ekziston pasi ai detyrën e ministrit nuk e ushtron prej shumë vitesh, pa nga viti 2017. Zoti Kulluri, ai ka ofruar SPAK zotit Koka statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë dhe nëse po, ai ka pranuar ai, pra është diskutuar në mesin tuaj kjo çështje që ka javë të tëra që po përflitet? Kuptoj. Që juni duke kërkuar një bashkëpunëtor që në caktimin e masës së parë për të mbrojtur për nesh Lefter Koka, ai nuk ka përse të pendohet, pra nuk ka se përse të bëhet bashkëpunëtor, sepse bashkëpunëtori në kuptimin e ligjit është një person që tregon përgjegjësi për veten e tij apo edhe për persona të tjerë. Në rastin konkret Lefter Koka nuk ka përse të pendohet dhe s'ka përse të bashkëpunojë. Se ti je i hapur me organin e hetimit, ti përgjigjesh pozitivisht kërkesës që do jap shpjegime përpara organit procedues për treguar rrethanat e ngjarjes apo edhe pafajsinë tënde nuk do thotë që je bashkëpunëtor me drejtsinë. Ti je bashkëpunëtor me gjykatën apo me prokurorin do thotë që ti jap shpjegime sa herë të kërkohet. Ju bëj pyetje ndryshe avokat. SPAK-u apo tenton të bëjë një bashkëpunëtor në çështjen e inceneratorëve sepse ju jeni pjesë e procesit për sa kohë jeni avokati mbrojtës si njëri nga avokatët mbrojtës të Lefter Kokës. Të kuptoj. Atëherë SPAK-u i ka të gjitha mundësitë, të gjitha mjetet që të kërkojë dhe të gjejë bashkëpunëtor. Po jo tek Lefter Koka, te persona të tjerë që janë aty të identifikohen, të thirren, të hetohen dhe ata nga ana e tyre të marrin masat e tyre, të sigurojnë mbrojtës, të sigurojnë cigare nëse e pinë apo dhe veshjet e stinës. Mirupafsh.